Sfida dhe zhvillimit e rajonale është workshop I organizuar nga Fakulteti Ekonomik në Universitetin Luiz Gurakuqi në qytetin e Shkodrës. Në këtë workshop u prezantuan 10 temat më të mira të studentëve të diplomuar, si dhe masterave shkencore profesional me qëllim promovimin e programeve të studimit. E vlerësojmë shumë të rëndësishme lidhjen me biznesin. Workshopi, siç thash, po realizohet me sukses gjatë këtyre viteve të fundit. Është në fakt iniciativa e të tre përgjegjësve tona të departamentit, të cilat edhe kanë kontribuar në organizimin e këtij workshopi, që nga viti në vit po fiton një traditë dhe po sankcionon, si thosh, atë lidhje që ne duam të jetë qëndrueshme me përfaqësuesit e bizneseve, po dhe me përfaqësuesit e institucioneve lokale, të cilat janë aktor të rëndësishëm në zhvillimin ekonomik, sidomos të veriut të Shqipërisë. E pranishme në këtë workshop ishte edhe kryetarja e Këshillit Qarkut Shkodër, Greta Bardeli. Vetë specifika që ka Qarku let një rol shumë orientues, harmonizon politika të ndryshme, lidhje edhe me fushën e turizmit. Unë këtu du me përmend disa nga planet rajonale të zhvillimit hapsinore, I cili është edhe hartu me ekspertizën e Eptiza International Group. Një tjetër kena planin strategjik për fëmijët, strategjia zhvillimit rajonal për synimet e 1000 vjeçarit Shkodër-Lezhë. Konceptet e zhvillimit rajonal, I cili shërben si dokument kryesor strategjik për qarkun për yullin 2014-2020, bashkëpunimi rajonal si dhe gatishmëria në rastet e mundshme të përmbytjeve në zona, gjë që ne si Shkodër e kena kalu disa herë. Ky workshop veç të tjerave synon të zgjerojë më tej bashkëpunimin ndërmjet Fakultetit Ekonomik, bizneseve dhe pushtetit lokal që promovojnë rajonin e Shkodrës. Temat më të mira janë vlerësuar me çmime të përkatëse nga një juri e përzgjedhur.